Poemi Kosovar. Jam Kosovar, pra jam shqiptar, Zot e krenar, Zot e bujar mbi këtë dhe, që e kam si fi. E kam vatan, e kam atë dhe, që gjysh stërgjysh e që brez pas brezi, që gjithmon, ti shkja thërret, ti shkja bërtet, gjerlart në rrit se jam barbar, jo, s'jam, si bërtet ti, si buqet ti, ti mali zi, po vendin ti me dua, lirin e dua, e zdua zot mbi mua, se jam këto kur s'kish njeri, ku s'kish kufi, as fqin njeri, as shkja të zi, se jam këtu kur mali zi, ish i liri, kur nga një det në tjatrin det, isha zot vet, unë jam këtu nga moti, kur vet zoti, e bëri fushën fush, e malin mal. Unë jam këtu, e do të jem, dem baba dem, se mali të bëhet hi, e hiri mal për sëri. Ma thun emrin asim qerim, mbetur jetim që vogli, jam si më sheh, e si më nje, kësul bardh e kryelidh, kryelidh me një shami, me tri shami, për tri mëri. Jam e shtërmadh, i vrajsht jam, e bojali, jam plot shkëndi, si batërdi, dhe kam uri, si s'ka njeri për drejtësi e për liri, si gjithasimet e gjithqerimet e vendit tim. Ma thon emrin asim qerim, mbetur jetim që vogli, se babën ma vran a qalnikët, pod poruçnikët dhe glavnikët ma vran, se urdhër dha vojvodi e krali vet, të vritet se ishte Kosovar, dhe se ish zot mbi këtë dhe, dhe tokën që kisha nga baba, nga gjyshi, rën pas rënje, prej qindra vjet, prej mira vjet, ma muar, ah, ma muar vatanin, që e desha si gjanin, ma muar me arm në duar, me gjak në përduar, agrarët, gjandarët, tygjarët, të gjithë tokë u bën shok, si sorrat, për kërm. O borrin ma muar gjerë në shtëpi, dhe ngreh në përvete shtëpi, në sytë e mi. Dhe unë, ja, unë, që isha zot që që mot, beta pa dhe, bujk pa dhe, bari pa kopi, këtu në dherin tim. Dhe plori mu ndryshk, hambari mu myshk. Po shpresa s'mu vyshk, durova, durova, sa nuk duron njeri, as perëndi. Më than të shkruhem vojnik, e mynafik i kombit tim. Më dhan arm të vras vëllan, si pas kanunit e gjakut, po s'desha. Dhe në e bërna, ma falni, se jam gjak nxeht. Më than të ngrihem të ik, ku qielli puthet me dhen. Stambol, Anadol e mëtej, se vetëm andej pas ka për ne, popull pas zot vend bol. Po malli i tokës s'më la, po malli i fushës s'më la, as gjaku i babës s'më la, dhe mbeta këto i huaj, si qen në vendin tim. Të babës tim, mbeta raja, ndën raja, si për hata, në uri, në qesëndi, në sklavëri të shkjall të zi, më than të ik në Albani, vatan i ri i kombit tim, si shkoj Selmani, Hasani e Dani, po do të nga toka sundava, dhe mbeta të jem, ku jam e ku do të jem. Më than të shkoj në sheher të shkjau të madh, me sharrë në krah, me kryet për dhe, Jaban, e beter, port më port, e der më der, i mjerë, e zemër sterë për një kothirë buk, po molli i vendit s'më la, e mbeta këtu, raja, ndër raja, të ha një buk zeher, lagur me lot, një omër me vrerë, dhe të pres, një tjatër mëngjes, e ditë për ditë, e net pas net, e vjet pas vjet, rojta, e vojta, kaba ndën shkjash, raja ndën raja, si në hata, si tjetër s'ka, po prita dhe prita, të vijë edhe për mua dita, tani, tani, liri,
të shemba shkjaku finë që ngrit e ti, në vendin tim e përmbi varë të babës tim. Ta shemba, ta dogja me zjarrin e shpirtit të vojtjes dhe të urrejtjes, me zemërim, me vrull të madh e bubullim, që s'ka mbarim, se vjetet i më qave, më ndave, më vrave, armik lugat, armik gjelat, ti i bëra azape, su tremba, ti ngrite kufit me gjemba, fortesa ti ngrite, ti shemba. Tani, tani, atje ku ti o mali zi, ngrite kufi, që ndanin e qanin vlazri, hej, sot, shkon e valon par menda, ti bëra të gjithë rëmuj dhe ty gjurma të zhduk si në uj. Ta shemba armik kufin, der burgu, dhe është tani, si ish, si do të jetë për jetë, lëndin. I bje arës mes për mes, e gjerë në brez, e përmbi brez humbas me gas, në grurin tim, të dhejo tim, të babës tim, të birit tim. Sot e përpjet, jetë pas jetë, dhe ndje që shfletë me zë të qetë, i matë vetë, nga balta poshtë, të mbroni dhenë, ku e shtrat kam, kur hi e tokë, e pluhur jam, të mbroni dhenë që e ushqej, dhe sot si dje, me kurmin tim. Të mbroni dhenë, me zjarë të mbroni, me gjak të mbroni, të derdhë një gjakun me grusht e plot, po kur lot, as sot, as mot, se loti është rëvëri, gjaku, liri, jeta e shtërmath, e boja li, e me japi, si më shehti, si më njehti, po kam një zemër në gjoksin tim, që pa pushim më re, si drim, dhe babën tim kure kujtoj, lotoj, të pash të vrarë, or baba, e pa qefin si për hata, rrethe për qark me gjandërma, desha të qaj e s'qava dot, e të bërtas zbërtita dot, dhe prita, sot të derdh një lot. Tani, tani unë jam gati, të vdes që sot se rroj për mot, mbytur me gjak, por jo me lot, për këtë dhe që e kam si fi, e përmbi fi, e kam vatan, e kam atë dhe, hej, po buqas me zë ka ba, sa të dëgjohet në qiella, se të dëgjohet fund e krej, kush gjak shqiptari ka në dej, shaban vëlla, destan baba, hej, kom bilir kosovar, ti kom shqiptar, ti zot krenar, ti djaleri, e ti pleqëri, bëhu gati, bëhu gati për vrull të ri, ta djegësh botën e ta bësh hi, për liri, për Shqipëri, tani, tani, o mali zi, ja unë, ja ti, po unë, jo ti, se jam këtu kur s'kish njëri, dhe as kufi, as fqin njëri, unë jam këtu kur mali zi, me shumë adi, me dalma ti, se mban e gjithë shqehri, ish liri, kur nga në det, në tjatrin det, isha zot vet, se jam këtu nga moti, kur vetë zoti e bëri fushën fush, e malin mal. Unë jam këto e do të jem, dem baba dem, se mali të bëhet hi, e hiri mal për sëri.